Para se me fillu desin, une që 20 vjetë gjemotit, ja bëjke dëvërejtje, kanë herë, më ka bo pak edhe si obsesion, së më pori pa fora. Me shku në stadion, ki qef me konë në vijën e partë, ta shëflojnë më mirë. Me konë koncert, ki qef me konë në loshë, me pa më mirë. Kërë vjenë gjami të dera, ajde më mbush e menë, ndikush pëserin të dera, për vëllohë jam, allë. Qka është kërë logik të dera me njën gjami, allë? Së muj me kuptu në këtë, ajde në delë dikush me më mbush e menë, se më mirë është të dera, sësat e sa vi parë. A i vend marat, qka është punë? Po safi parë është më i mirë, edhe me hadithe, edhe me argumente fetare. Si më s'kesh guxim ti me dalë për para në gjami, apë? Ku kime pas guxim me dalë për para? Në betej gjihadit ta. Edhe une që 20 vetë, Allah, dhe më vazhdimisht kena me që këtë qështje situatë pakanshme, subhanallah. Ne përmenëm edhe desin e kalum se safi parë ma i mira për namaz. Hajre, në shoha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Hamden, kathiran, tayyiban, mubarakan, fihi. Kema yuhibbu rabbuna ve irdah. Wa salatu wa salamu ala أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين الله إلى أفدريم لفالندريم أشتوسش مريتون مضرية تيت لأفدروها دت فالندروها الله ذو جلالة فالندريم برتجثت ميرات شيء إقزيم dhe për të gjitha begatit që i përjetojmë. Allahu në falëndrojmë ashtu si që meriton madhërija e ti të falëndrohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahu Dhul Gjelali cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut me të cilin Allahu Dhul Gjelal e vullosi vargun e pejgamberisë. Dëshmi të cilin e përsërisim ditën dhe natën për të ripërtrir imanin ton dhe për të forcuar atë në zemrat tona dhe për të rshuar rrënjë në jetën ton. Salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Njeri unë matë mirë në ftyrën e tokës. Njeri unë matë drejtë në ftyrën e tokës. Njeri unë matë më shërë shëmë në ftyrën e tokës. Njeri unë nga i cili ka përfitue besimtari dhe jo besimtari. Njerëzit dhe kafshët. Kanë përfituar shekuj me radhë dhe kanë përfituar dendit në gjykimit nga mësimet dhe porositë e ti. Salavatet dhe selamet qofshin bi familjet i të pasrë të ndershme, mi shokët e ti fisnik dhe të sinqert, dhe me gjithë ata besimtar që ndjekë rrugën e ti dherin ditën e kiametit. Kemi filluar të flasim për shkollën e namazit në dy mësimet e kaluara, që të vazhdojmë edhe sot me lejën në ndihmën Allahut madhërishëm, të përmendim edhe disa mësime tjera, të cilat duhet t'i kemi parasysh kur na falemi, kur na vim në gjami, kur na e adhurim Allahun Dhul Gjelal me këtë adhurim të madh. Pasi që është vërtetuar me shumë fakte dhe argumente se namazin të cilin e bëjmë na që jemi këtu në këtë gjami sot, edhe të tjerët që i njohim dhe që s'janë këtu me neve sot, jo të gjithë i kuptojnë mësimet, porosit dhe mesajet që në jep namazi. Jo të gjithë shkollohemi dhe edukohemi në këtë shkollë të madhët namazit. Jo të gjithë ndodhë ndryshimi i shpresuar dhe ndryshimi i kërkuar nga falje namazit. Andaj,
na kemi para nesh dhe mes nesh dhe me ne njerëz që falen dhe bëjnë lloj lloj gabimesh. Qofshin ato gabime në raport me Allahun e madhërisëm, qofshin ato gabime në raport me shoqërinë, qofshin ato gabime në raport me vetveten, qofshin ato gabime individuale apo gabime kolektive ose në lidhje me organizimin e jetës së muslimanëve në vendet ku jetojnë ata. Dhe kjo është dëshmia e madhe se neve na mungon një qasje serioze, një qasje analitike, një qasje plot meditim të veprimeve që i bëjmë gjatë namazit. Për t'i vjerë këto frytet të mëdha që ne jep namazi. Për t'shijuar atë knaci të madhe që ne jep namazi. Që të bëhet namazi, ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bo gjuhi let kurrat e ajni fis sala. Dhe më është bëhë knacia ma e madhe në namaz. Dhe kur kishte telashe dhe vështirësi, nxiton te për në namaz, se aty që të soj. Dhe se namazi e ndryshon besimtarin ka emira, inna salate tenha anil fahshai wal munker. Se namazi e largon njëri nga punt e liga dhe të këshia. Për të arrit kretë këto do me thanje të thella që ja ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kemi nevojë na të analizojmë ato që kemi thonë në dy mësimet e kaluara dhe ato që do të themi sot në këtë mësim me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Pika e fundit që përmendëm në dersin e kaluar ishte pika 11, mësimi 11, se namazi na mëson me ditë, me nderu dhe me respektu atë që ka dituri. Pasi që imam nuk mundet me dalë në situata normale për flasim, veç ai që ka dije mbi Kur'anin dhe mbi sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse jemi këtu në xhami dhe është mes nesh një hafëz i Kur'anit, automatikisht përparësia i takon atij. Edhe këtu s'kemi na çka bëjmë muhabet. Kjo është punë e kryer, sepse na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hafëzi i Kur'anit ka përparësinë e imamllëk. Normalisht tu kam patjetër ta bëj një sharim, një fusnot. Nëse në një xhami ka imam të rregullt me vendim, ai ka përparësi para gjithëve. Edhe ati s'ka drejt mi azon verin askush. Pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, dhe nuk del imam askush në shtëpinë tënde ose në vendin ku ti sundon. Që do mund në shtëpinë tënde ti je imam i shtëpisë tënde. Në përjashtim të rastit kur vjen dikush më i ditshëm se ti, thuaj bujrëm dil edhe na fal. Amë nëse një koqiri nuk thot dil na fal, atëherë duhet ai me të fal. Flasim për një koqir musliman që nuk janë të asaj kategorie kur vjen një mysafir që falet edhe thot ka është kibla, e a i thot si shpitone, falu ka dush. Se e si t'ja me përgjigje ka është kibla, dhe si shpitone, falu. A i shpia për shpia s'dalon në drejtimin e kibles. Nëse kemi të bëjmë me familje fetare dhe a i është një koqir i shpis, unë e mu me qenë hafëz, me qenë i ditur, por a i nuk më bënd të klif që thejme na, nuk më thot urno, dil në fal, atërë, ajt në falë, se është përgjësia e ti. Ashtu edhe në gjamiën ku ka imam me dekret, imam me vendim të regullt, nuk kemi na qka i përzihemi ati. Po, nëse ajt dënë me në respektu neve që jemi ndoshta ma ditur se ajt, ose është hafëz një Kur'anit tjetër që është mas ti, atër normalisht e pranon të klifin, garkesin edhe delti imam i gjematit. Dusha them se, shikoni kjo fejë, ja, i ka shëru gjëra shumë qartë dhe shumë bukur, dhe këtu nuk len hapsir për me pas
turbulira në situatën, në formën se si do ta zgjidhim një situatë që do të na shfaqet. Kalojm në pikën tjetër ose mësimin tjetër që mund ta marrim nga namazi. Namazi na mëson të dimë të respektojmë më të vjetrit se na në udhëzim dhe në shërbim të fesë. Këtë e kena përmend në pikën e kaluar pak, por tash do ta shkoqitim pak më shumë inshallah taala. Nëse kujtohet hadithin që e përmendëm në mësimin e kaluar, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë le del imam ai që din më shumë Kur'an. Pastaj ai që e njeh sunetin, rregullat e fikut. Pastaj ai që më herët e ka bëu hijretin. Ju e dini shumë mirë se muslimanët e Mekës i kishin dy grupe të hijretit para hijretit madh Medinë. Për dhe ata të hijretit Medinë këtë kanë qenë një grup, kanë shku grup pas grupit. Anda ai që ka shku më herët që ka bëu hijret, ka emigru, ai ka përparësi nëse ka plusu kushtin e parë edhe dytit. Tash domthon flasim kur para vetë kemi 5-6 njerëz me cilësitë ngjashme, kemi hafëza të Kur'anit 5 vetat. Këtu të pesë e njohin mirë sunetin, i njohin dispozitat e fikut. E tash dim ka ta zgjedhim imam se pesët i kanë këtë kushtet e njëjta. Atëherë parashem pyetjen kush pe juve ka bëu hijretin më herët. Që dhe më thonë, udhëzimi i ti është i mahershëm dhe shërbimi i ti që e bën islamit është i mahershëm. Këtë regull fatkeqësisht një pjesë e madhe e xhamatit të ri, ku flasë të ri, se cili në krahasim me tin është i ri. Dikush që ja ka nisë këtë vit, është i ri krahasim ma që ja ka nisë vjetë. Ai që ja ka nisë vjetë, është i ri krahasim ma që ja ka nisë par vjetë. Ata që ka nisë këto 5 vjetë janë 3 në krasim ata që ka nisë para 10 vjetëve. Këta që ka nisë këto 10 vjetë janë 3 në krasim ata që ka nisë para 20 vjetëve. Këta që ka nisë këta 20 vjetë janë 3, janë ma 3 ata që ka nisë para 40 vjetëve. Edhe kështu më rafë. Dhe kjo neve në mëson juve të dashur vëllezër të ri, juve që ju kam për zemra dhe për qefi dhe ju du shumë. Në mëson detyrimisht, jo me qefin tonë, pa tjetër, me ditë, me respektu haxhiu një cili, që 60 vjetë falet regullisht në gjamija tona. Mës me dalë, mës me guxu, me dalë për parati. Me konë që shqiptarët janë pak më të butë, edhe me hi me thu për tollë, me Iraka, kom, ku delë para haxhiut, nuk është shumë. Po, shqiptarët janë certë, edhe të zguxon me përdor thupërën, se ti e përdor thupërën e holë, a i tahin boksi. Edhe mase në botë problemi madh. Ama me konë që gjemat i ri në lejon neve me thupër, ka konë, pak mira, kur dalin para pleqshve, po flasë pleqshja ja kanë fillu e që nga rini më u falë. Nuk do të kishte konë shumë denim për ta. Pse kjo? Që na me fillu e me ishti punë në rënë, në kolosek që themi na, në binar. Edhe me ditë, se cilit me adhonë vlerën e vetë. Edhe mës me leju, kur, vetë vetën, se cili pejneve, kur të është aj dhe një plak, me kapërci, kejtë, safat e pleqve, aj më shku në saftë parë, pa ku një farë meritje dhe vlerë, me konë që është hafëz i Kuranit, mbi kokë, me gjithë respekt, nëse është alim, hoqë, me dijet thellë, mbi kokë, ama, të alo e lifin se dinë, hala elifin se din, hala dhe të surët e fundi se din mirë për menç, hala të hijatin se din mirë, hala salavatet nuk i thue si duhet, me marti hujum e me dalë për para, them, nëse donë me ditë, që ka të mësën namazi, është kjo, jo, ti më rapa kime ne. Që 20 e kusur vjetë, punojmë me djemë të rritë, umojmë dërës të rive. I kam bo 43 vjetë. Hala mu më vjenë mare, kanë herë kër jam gjami, me dalë safë parë, nëse në safën e parë kanë ardhë pleqë para meje. Vjenë mare, me dalë për parë. Edhe pse ndoshta meritej ma shumë, jo ndoshta, pa sigurisht meritej ma shumë sa ta me konë safë parë. Me të kriterit e më pashme që i përmendëm. Mirë po nga turpi që kam se ata,
kanë jetu islamin shumë para nesh, do shta dhe para se me lindë ne, në vjenë turp me dalë para të tjumëve, dhe ri safin e dytë edhe safin e tretë, funi fundit, kush më ka faj që këmë ardhën e vonë, kush ka ardhën më herët e ka për parësin e vetë. E tash paramendoni një gjemat të ri që rishtas jeshtë uvëzu, Allahu dhugjera i shtoft, ata që uvëzohen, edhe kjo nuk është për të nënshmuat, as pak, edhe nuk është se na pengonaj, as pak, jo valla, po thjesht pëse na e dëjmë atë shumë, edhe ndihmë shumë të afërt, ndihmë si vetë vetja jonë, ja themi këto fjalë, ta dish, ore valla, ore besimtar, ore musliman, ta dish, kjo gjami ka rënë, këtë rënë se ka vënë as imami, as mezini, as këshilli gjamis, as institucionet, këtë rënd e ka vënë Allahu dhu gjelar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ku të fillojmë na me ditë me respektu rënin e gjamis, me argumentet vetare, këna me ditë pastaj me respektu rënin edhe njetë. Edhe njetë. Edhe kemi u gëzu shumë kërë kemi pa një plak në gjami, bilim kemi shku mi apu thbalin për ditë që kemi pa në gjami. Ose mi apu thdorën, për me shprej respektin, kujdesin dhe dashurin për te. Pse? Se ti o atë i babë që sëti kemi po 16 vetë e 70, kur nas kemi qenë, edhe kur është konë shumë vështirë me qenë musliman, kur po shteti ka po zullon dhe pa drejtësi dhe ka pengu, ti se nalë për gjamis, ti se nalë për hoqës, ti se nalë për mektebit. Ma ke vazhdu një brez, një halk, në zinxhirin e madhë, se feje, ti e ke lirë. Mu pas zgjidh, mu pas këput të ti. Ndoshta sot s'kishte me vazhdu. Bohu mirë njohës. Mos mendo se islami ka fillu me mua dhe me ty. Si shmendojnë shumë të ri. Mos mendo se ti i ki zbulu i pari meselet e akidës. Mos mendo se ti e zbulove sunnetin. Jo, kjo fe ka pas bura e bura, dhe do të ketë bura dhe bura. Na imi aty dikun as ketë halka nuk kemi na. As ketë unazën nuk kemi na. Na imi ndoshta një piesë e hekurit të asaj unazët të madhe, afse të asaj halkët të madhe. Më mësue të rbi edukatë, me respektu e pleçt që e kanë majt këtë fe atërë kërë va ka djek dorën dhe se kanë nërshu atërë kërë va ka djek likurën dhe dorës va ka po varë e ata se kanë nërshu atërë kërë dikujti ka kushtue me jetë, dikujti ka kushtue me munges të avansimit e me diferencime e me distancime kështu me rafë kështu në mësoneve namazi me ditë, me respektu e ata që kanë bohë i gjretë para nesh, ata që kanë adhuru Allahun para nesh, ata që kanë shërby gjamin dhe namazin dhe ibadetin dhe fejnë shumë para nesh. Po, edhe sot merë një shumitin e gjamijave tona, edhe pytni, po flasë për juve të nëruar vlazër të ri të dashur, të respektum, kush i pastron gjamija tona? Kush? Të ri të apo pleqët? Pa nuk është turp për neve, vallahi, abon. A nuk është turp? A nuk është turp për neve, me thonë, plesht i pastrojnë gjamija tona. Me met një gjami, në menagjimin e trive, me imame, me ezin, e këshillin gjamis ke tri, e dini se, 2-3 namaze gjatë ditës ndodhë, kur kush për gjezën më svekon në gjami. Me met gjematin huti, kush ka me dal imam, kush ka me bo me ezin lëkë. Për hamle që kemi që të pleqë që janë të regullë në gjamija tona, e pastaj e mbushin boshlëkun që mundet me elon në të rritë. Edhe në normalisht jemi lafazona ka goja, jemi kalabalok ka goja, si t'ja nisi muar sjetue, se në zhenë kërkush neve në qësh, se dina na me muar sjetuve dhe vetën vazhdimisht, po tjertë na nuk dimi muar sjetu se vetën, avokate e gjysën, bilim edhe avokatat ne kanë zili. Andaj namazin e vena mëson që me respektua atë që është ma i vjetër se na në islam. Po, edhe Allahu e ngrit ma lartë në gjenet, atë që ka falë namazin ma shumë, atë që ka gjëru Ramazan e ma shumë, atë që ka bo ibadet ma shumë se na. Po, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
vjen lajmi i një shahidit. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lavdru shahidin me shumë argumente. Pas një vitit vjen lajmi i një muslimani që ka vdekur në Medinë. Jo në betejë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e lavdron më shumë se shahidin. E çuditë e sahabët duhet ditë vlerën e madhe që ka shahidit. Pse u lavdru ky më shumë se ai? U asharoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u tha që kjo që ka vdek pas kjo dyti, a nuk ka fal kaq e kaq namaze ma shumë sa i pari? A nuk ka agjiru një Ramazan plus ma shumë sa i pari? A nuk ka bo kaq e kaq dhikr ma shumë sa i pari? Than po ja Rasulullah, po tha, kjo e ka ngrit ma shumë të Allahu xhallahu, ja une. Andaj se cili pineve që ka jetuar një vit, një dit ma shumë se tjetri, në ibadet, e më slasim për ata që me vite kanë kaluar ma shumë se nani badet, automatikisht atyre u takon me qenë para nesh, na do t'jemi mas tyre, fmit e tonë do t'jenë mas nesh, edhe kështu vazhdon qarkullimi i brezave, ata plesht e dashur, e të respektum, e vliat, e vendeve tonë, e kemi në saftë par. Na jemi pas tyre, fmit e tonë janë pas nesh, edhe kështu vazhdojnë cikli. E kini pa ketë, shiket e shohim, na paksojnë plesit safës parë njën nga një. I merë Allahu dhu gjelan në rahmetin e ti, i merë në ahiret, i merë në gjennet, insha Allahu Teala. Edhe shka ndodhë thash, kër boshadizit të safi i parë, kujt i ven radha? Na vjen neve, na vim radhë të parë. Shikoni pas dhe që kam me ndodhë. E nësë një pjesë e vlasnive tonë, gjematit të ri të dashur, kanë me kuptu sa keqë kanë akonë, dikush që djev kanë isë mu falë, e me tazonë vendin ti për para. Atër kime fillu me kuptu e, qa pas këmë bo une kër isha i ri. Sa i pasjeshëm, sa i pa edukat, sa i pa kujdeshëm, sa i pa vëmendshëm pas këmë qenë me plesht e tonë. Ata sot s'jam, ka ardhëra dhe une me qenë pleçnia e këti gjematit e kësaj gjamije, e ajë tjeti që gjeja ka fillu, vjen edhe ka përcen pa ku një farë merite për këtë gjami. Se çdo gjamije ka historit e veta, i ka sakrificet e veta, i ka vështirësit e veta, i ka herojt e vetë, po po, çdo gjami ka historit, do të me qindra dhe mija faqe, se si mbahat e mirë mbahat e gjami. Se ti shkon të shpia, mas i e falë namazin e dikush rinë në gjami, kujdeset ku janë defekit e gjamis, ku janë mangësit e gjamis, shka du të me shërbi gjamin. Ti rritë të shpia, a i vjen parateje me përgatit gjamin për ty, ndodhi, histori, probleme, telashe, vështirësi, amaj, për Allah e ka marrë këtë punë për si për edhe e shërben gjamin. E di mese me farëndru, edhe mese me qenë mirë njës, edhe mese me bo dua, ti shkonë edhe kryonë probleme dhe të lashën në gjamin. Pse? Sepse të mungoj kjo edukat. Nuk e kuptove si duhet, qka dhe me thonë, me i respektu ata që janë paranesh. Ata që kanë bo hijret paranesh. Ata që kanë shërby këtë fej paranesh. Ata që kanë fliju për këtë fej shumë ma shumë se na. Dhe ata që brengosën dhe mërzitën për këtë fej shumë ma shumë se na. Dhe kjo është shkollë e madhe, të cilën du të amarim nga namazi. Nëse të shurim që t'jemi të edukuar prej namazi, dhe t'jemi besimtarët mirë fillë, të cilët dhe thot me vëmendje i kryin adhurimit e tyre dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. I gjëreti i vjetër, shërbimi i fes, ndër lidhet edhe me moshën, si kurse e përmendëm gjithë sharimeve tona. Edhe, por edhe kjo është një kriter tjetër, që e përmendë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e imamit, dhe imam ai që din Kur'anin ma shumë, pasta ai që njef sunetin, pasta ai që ka bo hijrat, pasta ai që është ma i moshuar se jo. Ne i kam cu këto regula për nga meri sallallahu aleyhi sallam dhe na, nëse dëshërëm të jemi ndjekësit e vërtet, e të sinqert, të rrugës për nga meri sallallahu aleyhi sallam dhe sunetit e ti,
Atëherë duhet mi pas parasysh këto udhëzime dhe këto mësime dhe ti praktikojmë në jetën tonë nëse dëshirojmë të dalim faktikisht edhe realisht ndjekësit e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu porosia tjetër dhe mësimi i gjithë që dal nga namazi është se namazi na mëson të bëjmë gara me vetin punë të mira. Dhe janë dy elemente që përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e që kanë të bëjnë me namazin, ku na shtin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ushtin njëri me tjetrin me bogara. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Law ta'lamuna ma fi saffi al-awwali wa ma fi al-adhani lastabaqtum ilayha." Po dinit vlerën e madhe që ka safi i parë, edhe vlerën e madhe që ka thirrje e ezanit, dhe të bënit gara me zveti kush ka me qenë safin e parë dhe kush ka me thirrë ezanin. Edhe i shka ndodhë kohërat tona, hinë kohë e namazit, edhe në munges të pleqve, edhe në munges të muezinit, apo këshillit xhamis, nuk ka kush që thret ezanin. Nëse për çdo namaz të dera e minares, më uradhit 5-6 gjem 3 apo 10 vete të pritë radhë. Pse nëse s'është muezini, ta thirrë ezanin. Apo nëse mjep leje muezini, ta thirrë ezanin. Jo, vjen koha e ezanit, s'është muezini, s'është këshilli xhamis, dikush pi matë vjetë dhe xhami, shef në djallë të ri, diken a mos valë, është i gatshëm me thirrje ezanit apo din me thirrje ezanit. Edhe ndoshta avonohet 1 minutë apo 2 apo 5 minuta derisa të vjerë dikush që e thret zakonisht ezanin apo nuk ka trem edhe frikë nga thirrja ezanit. A nuk është kjo realitet? A mos po gaboj në prezentimin e realitetit tonë? Nëse gabojmë, korrigjoni. Nëse gabojmë, përmisoni. Mirë, po unë e kam pa vetë këtë punë. Kam arë në gjami pak me vones, s'ka qenë gjami as imami, as mëzini, as një këshillit gjamis. Edhe këshin me gjamati i hutum, s'ka kështë e thirë e zonë. Edhe hajtë e hinë hoqë e thirë e zonë. Dhe kjo është kvaliteti jonë. Pse se na nuk ja dimi vlerën, edhe rëndësin që ka thirë e zonët, që gjdo gjë, e cila e ndëgjën thirën e zonit tanë, bëhet dëshmitar për ty ditën e kiametit. Qoftë njeri apo objekt, gur apo drum. E mos flasim për gjinat e melaçet që ndëgjojnë thirrjen e ezanit tan. Dhe kjo është një prej situatave që ne shpalos neve namazin. Na e bën të qartë se cilit prej neve këtu që jemi në xhami, se na akoma nuk kemi filluar me vlerësuar veprimet tona nga prizma e vlerësimit Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hala vlerësimi jon është materialist, nuk është fetar islamist, edhe pse na falim ndoshta ka 15 vjet. Pse? Se hala s'ke shku ditë hoxha me dhënë hoxh. Unë jam talebe jote, jam i gatshëm të mësojsh këtë çka duhet rreth namazit. Pse ti jam namazdi i thjesht derisa bëhen imam muezin i dikujt. Që në momentet caktume, së shkërkush të kemë une, diturin e mjaftu është me për me dalë imam mësë me gabu, mësë me marë në qafë njerëzit, që kjo është qëllimi. Jo ti me dalë imam më umburë për atjereve, po thjesht ku dash imam, ta farisht namazin me regullë që mësë gabojsh ti gjatë namazit e të marë në qafë ke gjematin që lidhët pas teje. Se thot për nga meri sallallahu alaihim, el imamu dhamin, imami është garancë e namazit. Na i lidhim imamit. E imami pas te e merë në qafë, ketë gabimin e namazit nëse falët gabimisht në namazit. Andaj, nuk është edhe letë me dalë imam. Se sa ma shumë gjemat që ki, nëse gabon gjatë namazit, edhe nuk e din përgjësia mbetit e jotin, mbetit e gjemati. Gjemati e ka se vapin e plot, pa ku një falë mangësie. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka po na mëson me garimin në thirrjet e zonit, me bogara në punë të mira, me ushtim punë të mira, me qenë motiv për ne
Mos me këqir sa kumbo, se kështu është kalkulimi i disa prej vllaznive ton. Allahu Dhul Gjelal ju adhash gjithë të mirë dhe i dhash kuptim të shëndosh të fesë, ja Rabbel Alamin. Kemi do vllazni shumë të mirë, mirë po, nëse pak ma shumë se tjetë angazhohen punë të hajrit, me ndojnë, vjen shetën dhe të, si kështë të thëjnë fëmija në shpik, kër i angazhohen prindim në e punë, a veç mua, edhe ati vjen shetën të menja dhe të, a veç unë e duhet me shërbi këtë feja, edhe nisë të numru e shok të tjerë, po filoni, ata kur gjosë po bëjnë e veç unë e për hera. Po, e them këtë sepse e di. Edhe përgjigja ku është? Ato që e tham na para një desin sava, ore vëlla, nëse Allahu ti ka qelë ti dyrë të hejri dhe të mirës, vazhdimisht dhe shpesh dhe shumë, dije se Allahu të ka dashë dhe të ka zjedhë. Mëzgabo me shfaqë atë revolt, ose atë hidrim, ose atë lodhje dhe plokshti, turp është para Allahut ashtu mos jelti, turp, se Allahut shikon. Pra ndo, Allahut zjedhi disi ma të mirin, e të angazhojme pun të hejrë dhe të mira, ti që ti Allahut që të zjodhi ti, për balë mes në shumë njëzve qërë, për i thua, aveç mua zëta, aveç mua, stakfurullah iladhim. Po, kështu i vjen kjo punë? Jo, nëse Allahu Dhul Gjelal ti qelë dyrë të hejrit, kjo vlenë për shumë vlazni që i njofë mirë njën nga një, edhe i du shumë, me kuptu mirë, e mos mu lodhë në këtë në rrugë, e në punë të hejrit, për kejtë vlenë, që i njofë afër që 20 vjetë, mos me gabu e njëherë me mendu, se shumë takva u ka bo, ose shumë punë të mëlloja të hejrit ka bo, ose, si talone aj, qëtu dhe njëherë ka nërmenojnë, s'ka mu kush i bon këtë punë të mira veç ati, e stakfurullah. Ja, bre vëllar, Allahu Dhul Gjelal është ganiun anil alemin, s'ka nevoj për kërkan, hiq, për asë kënë s'ka nevoj, hiq, ta dish, une edhe ti këtë na, nuk ka nevoj për neve madhërije ti, subhanahu wa taala. Ama nëse t'ka zgjedh, e ta ka qelë derë në punëve të mira, dije se të ka dasht, të ka përzgjell, të ka vequ, andaj i jake, ruju të mendojsh, se aveq une du të me bu punë të mira, ruju. E kene në shmu vetën fillimisht, mas një stjel keshë ma Allahu Dhul Gjelal, e paramendo, Zoti më se boft, këtë mendim të keqë tonin, apo këtë stjelit të keqë tonin, e me ta këthi shpinë në Allahu Dhul Gjelal ty. E unë dhe billah, humë be dunjohë në ahiretin. Për kundra zi, ti esh i knaqur, e i lumëtur, e i gëzumë, që gjatë ditës Allahu po t'i qelë qomë dyrë punëve të mira, që shokët e tu fatkesisht, asë që i kanë mendua me i bo, jo me i bo. Edhe thuj Allahu, Allah, veç ty i takon falendrimi. O Allah, të falendroj sabaj akshamë. O Allah, të farëndoj dhe sa të vetëk në asin tonë. O Allah, kur mësëm largo për kësaj u dhe dhe për këtim vepunve. Pse dhëtë për nga meri sallallahu aleyhi vësëm, idha e habbë Allahu abden, ista'mela. Kur Allahu e dëmë diken, e shfridzon pun të khejrit. E dini pse? Se kush jeton me pun në khejrit, ashtu edhe ka me vdek. Dhe sa të për nga meri sallallahu aleyhi vësëm, kur e vetën sahabët, qëka dhe me thonë e shfridzon? Thot, i ja qelë dyrt e punëve të mira, dhe i risa t'ja merë shpirtin t'u po punë të mira. Po, që lidhet ma të përpara, që ati ja gjibabës, që ja ka një shumë paraneve me ardhë gjamin, e me shërby gjamin, e me uknash me i badet, ja mundëson me vdek në sejshte, edhe në gjamin, edhe në i badet. A tjerve që mendojnë se aveç une du të me po punë të hejrit, ati ka mësia Allahu me sëpërvue, që në fund, mi alaku zemër ka e keqa, edhe me humë, dynjohën edhe ahiretin, po, se da si rase ka, fatë këtësisht, elhamdhe nuk janë shumë, ama ka, e për këtë shkak, nëse donë ti mësë me qeni t'il atëre, lodhu, angazhohu, plaku, të e shërbi i fejnë Allahot, të e ngritë fjarë në Allahot, të u knash në adhurime,
ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, safi i parë. Ajo që ndodh në xhamia tona, ma kanë thonë pleq shumë herë, me dhjetra dhe qindra herë si vërrejtë e mu si hoqë. Ja këmë thonë edhe unë e gjematit tonë të ri shumë herë. Dhe vazhdon nevoja me përsërit këtë këshilë. Vjen i riu, mashallah, i bukur, i mirë, e shef nga jashtë, e donë fenë, e donë Allahun, e donë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e shef pamjen e ti, i ka cilësitë e një besimtarit devotshëm. Vjen xhami pak para ezanit, 10 minuta para ezanit. Shumë gjallë i mirë, për mëdhak. Në një kohë kur tjetë shkën e për kafe, në për diskoteka, i vjen xhami, mashallah, elhamdulillah, është për të gëzu. Ama, që ati të dera e xhamis, i vjen shejtani, edhe a i smuti me largu për xhamis, mi për mundohet mi a pakësu se vapet e namazit edhe i badetit në xhami. Edhe vese me hinë të dera e xhamis e me hinë saftë par, a i rinë në borë xhamis. I pres shok të vetë. Djen Hasani, e djen Hiseni, e djen Ahmeti, e djen Muhammeti. Pse? Pse si na po, pindrek, flasë një qini, pindrek, disa si na po, qka? Bëjna muhabet për këtë disa që si na po. Vesa i me in gjami, me zonë safin e par, me fitu se vapin e safit par, e me bo dhikër, me falë dyre qatët e hidhe lë mesgjit, e me bo dua, e me bo dhikër, e me marë mushafin me lezu Kur'an, e me knatë shpirtin, mu përgadit si që kishtë, shpirtnisht, për atë namaz, ja, e rritë të dira, që ati, ofër në vetoreve, që ati rrinë, me se marë saftë par, të qeshme, që ati rrinë, edhe cigare në gojë, se po jetë papi cigare 10 minuta ose 20 minuta, të obori gjami, që ati, edhe me ka për mu i thonë, ore vla, ore dashamir, pala edhe tash e kalë cigare në, për lene, bërë në gjipë saati, bërë namazit me spi cigare, me Allah unë kime komuniku. Thotë për nga meri sallallahu aleyhi vesellem për cigare gjitash, nuk thotë për cigare gjitë, për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, se ata s'janë kategori që folë për to për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, me gjdo respekt për gjdo vla. Po s'janë kategori që fletë për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, mirë po të regonë të qka tjetër, po du me të kalzu ti, pëse duhe, kur besimtari është namaz dhe lexon Kur'an, afrohet me leku të goja jote, afrohet me leku të goja jote me marë lezimin e Kuranit me smeran tokë. Para me ndosh këtë qëfal maltërtimi vënd ti me lekut. Para me ndosh. Para me ndosh sa i poshtë të bonsh. Para me ndosh sa i keqë bonsh. Vjen me leku të merë Kuranit për gojës tone, që ka me marë për gojës tone. A thot për nga meri sallallahu alaihi me la që dëmtojnë, pra se që dëmtojnë njeri. Era e keqe e duhonit. Era hel. A i duhet me marë Kurani se ka obligu Allahu, që t'irin, duron atë helimin tanë, atë erën keqe tonë, se duhet me marë Kurani. Për qatë për thamë, baram, smujtë e melon se smujtë e melon, problemi jëtë me stërë dhe zotit tanë, Allahu një moftë me elon këtë helmë. Por, baram një qipë saati para se me ardhë në gjami, laj dhomë, shpëllaj dhomë, lenit paqetin e cigareve në keratit, në kafe ku i kontunet, të shpia, mëse mërë me vetin në gjepë, pse, që kërë të vishë namaz, gjimë saati papi duhan, pakës ma e pasë regoja jote, edhe, hinë saftë për para, sërinë me bu më abet. Këtë gjamia tona, ku ka gjemat të ri që shtuan, para se me thire zoni, dhe masi thire zoni, gjemat i ri në borë gjamisë. Gjemati pleq, mrena gjamis. Gjemati ri, bëjnë muabet. Gjemati pleq, lezej Kur'an, bëjnë dhikër. Pasha Allah, në kalzon një kush është majmi në këtë rast. A duhet, Allah me folë për me kuptu. Për nga meri sallallahu a.s. për në thirë me prish këtë rend keq. Që e kina nisë, e kina bonë. Si dvish në gjami, hinë mrena. Mësit e do bori gjamisë. Hinë mërëna në gjami. Momente që i kalonë gjami janë matë mira, matë kanëshme, me ma shumë se vape se sa momente që ti i kalonë jashtë të gjamis. Lere që fatke ti ishë pasaj shejtoni i malkum është mjeshtër,
A i qëtin, selam aleikum, aleikum, se helis muhabetit normal. Ka ke, që ka bo në kërë dhe ku ke, edhe mas një 2 minuta, 3, 2 gjims, janë njës gjibetit, tak qëtin gjibet, në binar të gjibetit, edhe mosit janë njësish, ha gjibetit, sa i lezet shumë, për mërak, ha halë shkon, snalët, bilim të thirë kameti, të usosi kameti, të se përlen gjibetit, sa halë shkon gjibetit, për mërak, a keni vërejt, ketë, si s'ka gjibet, s'ka muhabet, si dështë një me qenë muhabet, vesh njësa gjibetit, halë, ketë që janë me zhlis, kanë shka me kalzuhe. Nëse në meselet fikut, në meselet takides, në ajet në hadith, ketë koqit, mi zdina që me folë. Vecë që njës gjibeti, subhanallah, si kalët muhabet, e keni vërejt, vetë se cilë pijuve, na kena vërejt. Se shëtoni që të benzin ati, vecë. Edhe maj bot zarmi, zarmi maf, ketë shkupin e djekë. Slenë njeri pa djekë. Paramendo vetën tonë e ti në borë gjamis, i ka me të thirë, përfundon të alasën hinë gjami me kapë, të këbiri filastarë, pse? Sepse jetë u bo ma betë, jo, po gjibet në borë gjamis. Hajde, e qërtu ma që po për cigare pahin në farsë, që e thamë goje e ti era e keqe vjen, po mirë, paramendoni skenën, se cili pjue le ta paramendon tashë, që që përshkru në Allahu gjibet qarin. Që thotë Allahu në Kur'an për gjibet qarin? Wa la yakthu ba'dukum ba'da. Mos e përkojnë një tjetrin. A ju hibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fa karihtumu? Sikur se jetu hongër gjenaze para vetës. E ke kafshu gjenazën me gojë, të hongër mishin e gjenazës. Që kjo është punë e gjibet qarit. Ai primeve në rakeqet duhanit, ama skena jote është ma e gërditshme, ma e neveritshme, ma e ullët, ma e poshtë se skena ati që vjen me erë duhanit. Edhe pse dyja duhet me i zhduk, me i zmbraps prej neve që jemi në gjamia të në vendet pastra dhe dashura të Allahut subhanahu wa taala. Edhe marrë saft parë. Me merit, jo ti marrë dhe fundit, edhe të shbot një vend saftëpare, ti tëk, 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 si mjeshtër, edhe me zonë një vend saftëpare. Ti u falë e saftëpare, ama se vapi ati që në saftë dytë, a ka ardhë para te është ma i malë se jo, disë ti me hile ki një saftëpare, jo me merit. Andaj për gjumon, kërë folë për nga meri, së rallonë në shka thëtë, thëtë ajë që vjen herë në gjami dhe nuk u ka përcen në bisu për gjematlive. Se ti ka përceve njonin, tjetrin, katrin, dole për para. Edhe kej qefu në saftë parë për falëna. Kjo është mashtrim. Kjo është sildje e hile gjijur. Që e bën hile në pazarën, në qarshije, në jetë. Kjo nuk është sildje muslimonit sinqertë dhe devoqëm. Se ti po ta kishe gajle safin e parë dhe se vapin e safit parë, kishe ardhë me vaktë. Amë hajde i fundit, dili pari, këtë nuk shkanë. Jevi përësin, kush ka ardhë me herët. Edhe pra të shkak po i them vlazin, edhe partit që kështë këfollë para dërësit. Duhet më mësue, ju e një tri, edhe duhet në adoroni pak neve, hoxalarve, por e kena përhejrin e gjematit dhe muslimane. Duhet më mësue, kush vjen i pari, hullet në saftë parë. Kush vjen i dyti në saftë dytë. I dytit në fakt kohorë, dhe më, një i dytit bukfalisht. I tretit saft tret, i katin saft katër. Pse, për shumë arsye, lene se vapet edhe regullimi, po e ki i letë regullimin e gjamis dhe gjematit. Nëse gjematit, si kur se vjen edhe i mush safet, s'ka nevoj pas të nesër me thonë imami kur del, dretën një safet dhe gjemat, mbush një safet dhe gjemat, se të mbushur e në hazër. Se zakon i shka ndodhë, safi për mushet, mesi jetë bosh, edhe funi mushet. Edhe tash imami, nëse spret nga 2 minuta 3 për të regullu safet, mundet nga njës namazit pa u regullu safet si duhet. E kjo nuk është në regull. Pasi që për nga meri sallallahu aleyhi sallam nuk e fillon të namazin pa i rëndit safet mirë. Edhe qohej, në saf, pyte
Mesi dhe të ka i dhe, edhe të ka i majtë. Një ka një iradit ke sahabet. Ka në vetë, iradit. Dhe iradit ke sahabet, si kurse iradit eshin shtizat në vendi kurin ato shtizat. Kush ka qenë ushtarë për para, plesht e din se ju të rritë, si keni prijetu ato momentet edukimit, et shkollimit, edhe të gazepit, vendi pushkave kuvnohet. Ato janë ashtu të regullume që pushkët kuvnohen, do të janë drejt. Edhe të naqës të cikur shetë të rinit në drejt. Ashtu i të të në sahabit për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Që me qenë vi e drejt, jo me qenë cik-cak, safi. Për i drejt. Pas edhe mi mbush, më smelon bëshlë që njëri me tjetër. Edhe mbush e safeve, nuk është për me ngarku safin, se ka kesh kuptime. Si kurse ata që lonë boshlëqe mes dy vetave, që është gabim, ashtu është gabim ku tjetë ku s'ka vend me hi. Se e bën rahatsës, e bën jo të rahatshëm, jo të qetë, atë që falët. Po safin bushet, duke bashku supet, tuja me supet e bashkë falësit me ty. Edhe kamt me kamt ati që falët afër teje. Jo mi hapë kamt, një metrë e gjysëm, jo. Sa i ki supet, as i hapë kamt. Edhe kështu, shumë normal, mbushet safi, as nuk ka ngushtit, as nuk ka bëshlëk. Ama që ka ndodh me të gjemë të ri? Vinë e shojnë safin, ka që ka zhme, që? E këtu, nëze, as kështu me hi. Jo kështu. As kështu së në hi. A i mundohet që ati me bo, hapsirë. Nuk bëhet safi ashtu. E pas të shtim njënin, shtim tjetrin, edhe hinë safë. Tamam, hinë në safë, ama e bëhet në rastës. Po, nëse ka raste, kur dikun, për shemë, mes 30 katit, ka njën bëshlëk, atë e të qëtë është me bëhet? Ke arti në gjami, edhe shef se safi, par 2-3 veta, si janë bashku njëni me tjetër. Mese me ardhë e mulir, supe për supe që kështune, se du të mulir, edhe tjetëri, ka bëshlok që kaqë përshimë. Edhe me tjetëri ka bëshlok që kaqë. A dhe të qa bon për mes, njës edhe i afron njërë. I afron, edhe bon ben për vetë edhe hinsaf. Ama, ku është gushti me hit, i bon rrasës, nuk e mbush saf këtë rrasë. Ti e ke ngushtu safin. Edhe i ki pengue, njërit namaz, duhet me pas liri lëvizjes qarkullimit. E nëse s'ka liri, e dekoncentron namaz. Tamam si ka i koncentron namazin e vetë, kur hinë e të ngushtove safin, dyku shtotë po kjo për dashuris. Kjo është për regullit. Si janë këtë musliman më një nivel dashuris dhe më një nivel të imanit. Ndështë e për ty është e drejta, më pra të është fitne. Ndështë më konë një menqur. Mi para pa gjanat mirë. Që mësë më bot i fitne për dikan, a i sa ka i mirë i koncentrum namaz, hinë të të desh me mush safin, i aprishe rratë lëku, i aprishe koncentrimin e namazit ati. Andaj shikoni që ka ndohë, tash ku të vishti herën në gjami edhe mush safin si duhet, nuk kryon hapsir për kësi loj problemesh. E asë nuk e vonon namazin, po imamën veç të istevu wa atedilu, dretoni dhe mush një safit dhe Allahu Akbar ja filon, namazit pa ku një farë, dhe dhëtë nevoje me pritëshëm. A kështu që ndodhe në gjamia tona, edhe 5 minuta janë pak, që mu radhit safat, ketë safat e kësoj gjamia të vogën, para me ndoni mu falë në gjamia matë madhe. Ndështë edhe ma shumë kohë duhet, dhe që të regullohen safat. Shikoni, që ka është interesant. Që dhe më thonë mungesa disiplinës në namaz, mungesa e kuptimit që nosh namazit. Shikoni që si ne kam botë qilimat neve, shikoni, via. Më kjo është ofendim me vëlla për neve, kjo nuk është lehtësim. Pa unë dhe burit 30 vjeqar, 40 vjeqar, 50 vjeqar, me menkryje, intelektual, me shkollë, do të me bo qilimat me vija. Pse? Se s'ka safe drejta pa vija. Që kjo i ka shtit do gjallar me thonë se bidat janë vijat në përgjami. Aso është mare për një gjemati që 50 vjetë falet, e zdimit dhe të safe dhe se me vija, para më ndoti me shku në luft, që shki mire një të reshët e luft, esa. Edhe pra që ka këtë namazin, du të me kuptu si kurse,
marshimin e ushtarëve. Shikojsha para disa ditëve, një marshim shumë interesant të një ushtrie të linjës largët. Ata ndërhyjnë njëra në tjetërën, do më grupet e marshimit ndërhyjnë njëra në tjetërën, edhe nuk përplasen. Nuk marshojnë veç në drejtë, po edhe përzijen grupet me grupe. Dalin atona, këto dalin kënena, edhe nuk prishin të rejnit. Para më të neve që këtë gjematin e qëse gjamije, që të që jemi tash? Na me u marshu, me urenit edhe me marshuve, na me ecë. Me rritëm, do më dhe, marsh, është ecë e me rritëm. Tre hapa se li bëjmë na, si duhet. Tre hapa, në katër din, jazom komën i qitit edhe kur qojnë tu përplas një një me qitit, tu rëzu. Pse ndodhë kjo, vlazni? Pse që këtë si kina kuptu, nësë këtë më dhonë radhitja safit, në masë. Edhe me petu në e bua, edhe me vijetu në e bua, apë e zina mi rëndit safet. Edhe këtë rëgonë pasaj disiplinën njetë, disiplinën punë. Edhe me bo vakimi i folë dikujt për vlaznive, për disiplinën punë, e njetë, e nësim, pak me konë maj ashpër, jo maj ashpër, thjeshtë veç mja të regu e gabimin. Bosh, ti fajtor, jo ja, aj që ka gabuar. Që të lave që i themi na, mësë me konë se imi pak hoxalar matë vjetër edhe shumica, mo gjatë ko janë me neve, mo na kanë mësue, me konë dikush pak ma i ri që s'na njef, na idhnohat. Na idhnohat. Edhe përse ti ketë e thue për të mirën e ati edhe të tonën, për të mirën e ketëve. Ama pse na, imi sjaj, imi pakës egrë. Edhe kemi fështirë dikush me na zbutë. Edhe mendojmë se zbutja ose efektivizimi i kapaciteteve dhe resurseve që i kemi është ofendim edhe nënshme. A nuk e shohim na se vetvet ju i mitoj nënshmu vetvete kur na nuk veprojmë sipas porosive dhe udhëzimeve të Kuranit fesnik dhe të hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Namazi pra namazi ka me bo gara, në punë të mira, nësë mi shti punë të mira për nesër, se të pikpyjtë nesër a je gjallë. Pikpytje, për gjëdit neve për nëndodhë me për cilë gjenaze. Për gjëdit. Edhe nesër dikush neve ka me në për cilë. E nëse ke shmizu kohën për me punë të mira, shkon i gëzumë të Allahu dhe gjelar. Edhe pse familja mërzitën edhe qajnë për ty. Ama, nëse s'ke bo punë të mira, qka dënë letë bënë familja për ty, badjave e ki, keme pas advor gropë, gropë prej gropa dhe gjenim. Pra qka shpizoj e kohon në veprat mira dhe bën gara me tjertë në veprat mira me sa mundesh dhe me sa ki energji dhe kapacitet. Mësimi tjetër që në epë namazi është që gjdo punë e mirë edhe këndëridhet me ketë që e thamë dhe tash kërkon para përgatitje. Gjdo punë e madhe kërkon para përgatitje. Edhe namazi në imëson këto fazat e përgatitjes për një punë të madhe. Punë të mëdha janë të lojlojshme. Namazi është punë shumë e madhe. Po edhe njëtë kemi na punë tjera të mëdha deri tek ndërtimi i një shteti që zhvillohet në përputhje me kënaqësinë Allahut të Gjallat. Nuk shkojnë punë të hop-klop që themi na. Hë për hë, për një moment. Edhe namazi ka rregulla. A në fillimisht ti rezoni. Ta e të bën me dije se Allah është më i madhi, më suhabit me dunja, më suhabit me familje, më suhabit me lodra, më suhabit me angazhimet sekundare. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah është më i madhi. Pastaj, shumicën e namazeve ka sunete për para. I falë se cilin vete. I falë dy reqate, bërë një pauzë, pas e i falë dy nësë është drejka në pyte, i falë dy nësë është sabaj në pyte, i falë dy plus dy nësë është i qinja në pyte. Përgaditësh, pse? Hap pas hapi, dhe e sa të vishë tek finaleja. Vjen pasaj i kameti. Katë kamet i salatu, katë kamet i salat, u qumë për namazë, u qumë për namazë. Ose ërdhë koha me falë namazin kërjesor, farzin. Ngritesh, tash rëdhitën saft.
bëhon drejt, bëhon bashk. Fillon imami u akorigjon gabimet e safave xhamatit. Pas kësaj e merr tekbirin fillestar Allahu Akbar dhe fillon namazi, që është adhurimi më i madh që e kanë muslimant ndaj Allahut Dhul Xhelal. Faz pas faz, faz pas faz. E tash në këto fazat namazit dallojnë ata që vinë tu vrapue, edhe ata që kanë ardhur para vaktit. Ju kujtohet ndoshta ajo fjala e urtë atij njëri të ulemave të selefit. I kanë thonë, o imam, gjëhet kina po namaz në xhami para ezanit. Kur s'kina po më ardhë në xhami mas ezanit? E dini qëka ka qenë përgjigje ti? Ka thonë, ezani është për gafilat. Thëtë, unë e si jam gafil. Unë e di kur është vakti dhe i në vakti. Ezani është për gafilat. Para mendon neve që vim mas ezanit. Qëka jemi na? Qëfar kategori jemi na? Ku him na? Nëse ai që vjen me ezan që nga gafil, ai që vjen pas ezanit, qëka është? Pa që hiq si përgjithë ezanit falet mas vaktit, qëka është? Pa ai që s'falet hiq, qëka është? Jepja hesapin. Kalkuloje. Jepja përgjigjen. Shumë më thjeshtë kjo punë. Edhe pra çka i shtin Allahu dashurinë ndaj xhamatit pleq në zemrat e muslimanëve devotshëm, sepse ata e madhrojnë namazin. E madhrojnë namazin, i rinë hazër namazit, e respektojnë namazin. Edhe ne të rritë. Aqë sa kena me respektu namazin, aqë kanë me në respektu njerëzit. Monument të janë fjallë, shkollë, jetë. Aqë sa kena me respektu namazin, aqë kanë me në respektu njerëzit njëve. Edhe nëse na, për parë syje, nuk kujdesin për namazin, normalisht më sprit dikush me të respektu pas e njëtë. Edhe, lidhet ma që thash më herët, dalon, kush vjen për para në xhami, e bën dhikër, e falë të hijjetul mesxhid, e falë për shembull dy rekatet e ezanit, ose falë dy rekatet e abdestit, këto janë sunete. Sa më shumë që falë, më shumë sevape. E bën dhikër, e lexon Kur'an. Me atë që vjen, po bën muhabet, edhe me atë që vjen të vrapue. Se ka met në dyqan, ka met në qajtore, ka met në muhabet, ka met në lodra. Çka thot me nga meri së Allahu alisim? Idha e tejtu më lëmes gjide, fe e tuha, wa alikum mussekine. Fe e tuha, wa alikum mussekine. Kër të vini në gjami, vini duke e cë qetë, s'ka me artë të vrapu në gjami. Në kostat janë këto. As kafe. Tërbije, në mësum për nga meri së Allahu alisim, o, djali ri, më zvrapa të shku në gjami. Ama e zoni i kathir, kam me ti, kam me ik namazi. E që kjo është qëllimi, me thonë të një këtë fjallë. Po ti me paskon qatë i kujdeshëm, ishe njësë me herët. Me pas qatë shgajle, kështë shku me vakt. Shte i kathir e zoni, kemi shku të e s'ka dalë, s'ka me vrapu në gjami. A keni ditë këtë rekullë, jo? A keni ditë? Thotë për nga meri sër Allahu alikësëm, ku të vini në gjami, esni qetë. Esni qetë. O kom për nga meri sër Allahu alikësëm, të e farë sabahun. Edhe ka një nalët e Ebu Bekret e radiallanu. I ka një nalët e vrapimi. Të vrapu më arë me zonë namazin në gjami. E i ka thonë për nga meri së rrëzën, këtë vini në gjami e janë i qetë, mos në citoni. Ate që e arini, e falni me imam. Ate që ju ka ik pireqateve, i plotësoni pasaj. Andaj ulematën është me kru, me vrapue, me zonë të këbirin fillestar, ose me zonë namazin me gjemat. Dush me ethë qetë. Është udhëzimi madhë. Kjo është ndryshim psikologjik. Nuk është namazi si biznisi, këtë të nga rejnë. Namazi është e kundërta. Namazi është adhurim ku shkon të i qetësosh, ku shkon të i pushon, ku shkon të i shkarkosh për galeve dunjas. Edhe është adhurim që duhesh me respektue, me nderue.
Jo, veç ta kryqë obligimi, shkel e shka, se shpejt e shpejt. Në dëshmarët ketë, edhe dalën ku t'i ven i qetsum, i para përgaditun, e ke një ezanin, e ke përsel mu ezinin, ke bo salavatet, ke bo duan e ezanit, ke hinë gjami, ke falë të hitë lë mezgjit, pas e ke falë sunnetin, pas e ke bo dhikër, pas e ke lezu Kur'an, pas e bot i kameti, e përsërit ti i kametin mas mu ezinit, që është gjithashtu sunet, edhe qënë salavatet, gjithashtu mas i kametit, si kurse mas ezanit, edhe mërë të këbiri një filestar imami Allahu Akbar, edhe ti masi Allahu Akbar, para mendo qëfar atmosfere, qëfar ambienti, qëfar përjetimi dhe përshlype ka shpirt jatë në të momente. Edhe krasoj e ketë ma tjetëri që vjen të vërapu. Do dhime shumë i mafë. Edhe ketë mësën njetë pasaj. Ti je i risot, je në shkollë filore, je në shkollë të mesme, je në fakultet, ki perspektivë për para, ki ardhëmëri për para. Duhesh që tash të fillosh të planifikosh për ardhmërinë tone. Shumicën e fëmijëve tonë më i pyet çka do të bëhesh, thotë se di çka do e baba. Çka do bësh, çka do e nona? Vajza do çka do e nona, djali do çka do e baba. Do na nuk i mësojmë fëmijët tonë me pas pi fëmijëri, me ditë qëllim në jetën e vet. Ku ka memri? Hani se dikush thotë po edhe pse fole zbon, s'ka lidhje. Më rëndësia është ai të ketë qëllim e pastaj ti ta ndihmosh në përcaktimin e qëllimit që i përshtatet atij, edhe ta ndihmosh në hapat, programet, projektet që kam i zbatuar për marrjet e qëllimit vet. Me një afër me ndihmu. Që është bab, çu të them namazi me udhëheq jetën tonë dhe jetën e fëmijëve tu. Din ku kemë mëri. Mas 5 vjetëve, mas 10 vjetëve, mas 20 vjetëve, mas 50 vjetëve. Nëse Allah në e përymër, unë e që këtu du me mëri. Këtë pozit du me pas. Edhe në adhurim, edhe në dituri, edhe në vepra humanitare, edhe në shërbim shëqëris, edhe në punët e dynjas, edhe në përfitimet personale, edhe në përfitimet familjare, këtë. Ki qëllim ku do në me mëri. Shumicet e trive, unë thash fëmive, po edhe shumicet e trive me i pyjtë, mas 5 vjetëve, qëka ka me ndodhë me ty? A, o gjë, Allah e di. 100% Allah e din. Puna është tja e din. Se Allah e din, pa dyshim e din Allah. Tja e din këmë e mëri mas 5 vjetëve, mas 10 vjetëve. A ma na si di, me di pëse si di, se nas kina vakt mu lodhë me menduë, jo mas 5 vjetëve, na për nesër me na vejt, diko është qakim e bo se dina. Nesër këmë me bo. Edhe kjo neve na shkatroj kejt, na lodhi. Me shok të tonë, dashamir, aktivista, tri, pleqë, ki problem ti me esë pasen tempo me ta. Saj, qëka të ndodhe? I ndodhe nëj pun jo e rënsishme, jo me rënsishme, një pun e thjesht, t'len loq. Po na patën be me shku në filan veni. Vallaj, ndodhe një pun. Po qëfar pun është? A është që ka që rënsishme? Për shemull, unë e për veti për flasë, tonën e kam dërësin. Nuk kushdo me mardë mu në shpi, unë e ditë, këtë dë njojë e ditë se tonë kam dërësënë. Kjo është për mu prioriteti i tonës. Këtë punë të ditës tonës i lidhi me dërësën. Këtë që kam tonën. Edhe nuk lejej asë gjë me më prish përvesën, a i sen që është ma e madhe se kjo. A më se më prish të mu tonën. Shka ndodhë me shokët e tonë, dashamirët e tonë, vlaznit tonë? Pse s'ke e dërës tonën, vallaj më dullë një punë. Ta është njëri zënë me ngushtu, po me thonë, ka zënë me shka është e punë, ka me të lytë domina me shokin e vetë, Allahu Akbar, punë e madhe, ja zëkja, tërpë, tërpë është për vetën tonë, jo për mu, për ty, me vetën tonë e krasa uti, tërpë është për ty, edhe misafir me të artë e shpia, për nuk është arsye tim, se du të me mësu edhe e akraboja jote, edhe e teze jote, edhe halla jote, edhe dojat, po, tonë, nuk kam derë, s'kam shku në gjami të hoqa, si du shma adhe mu, hajtë i bujrëm. Se fundi-fundit një saatë është. Një saatë është këtë më abetit, nuk është. Se me pasë futbalë, vëllaj, edhe me pasë që të i misafirë, se apënë më abetit nuk është i futbalë. Allahu na udhëzoftë, ja Rabbel Alamin. Pësime dhe porositë nga namaz janë shumë, Allahu i përfundua, po Allahu në lusim të banë që të ndjejmë namazin kënaqësinë më të madhe të shpirtit tonë. Rësim Allahu në lëgjera që të i marim të mësime seriozisht edhe të jetojmë me to, inshallah,
Elusim Allah të ullëzon popullin ton, të ullëzon 33 tona, elusim Allah të ullëzon parin e popullin ton, elusim Allah më gjatë jep mëslimanve ditë hajrit dhe të mirat bereqeshme, e të nëmbron nga këtë sprova dhe fitne që ndodhin në umetin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allah më gjatë nejep hajrit dhe bereqen dunjot në akhiret, e kulu kauli hadha, wa astagfirullah li wa lakum, fa astagfiru inna u kjana gafurën vahima.